Edhe u knaqsa. Edhe u knaqsa, po ty bedu. A mundet me ta zonë venin e qikës? Vallahi po, si është e mirë, është reja si qikë. Edhe më don, më respekton, si qikën e du. A pja qëtë kokën? Po qysh jo. Bile, shumë e respektoj, shumë e du. Në Gjermani, se atje jeta ma e mirë. Nuk e kam qaq të madhe banesën, po me rej hale rri bashkë. Mira ma e mira. Një me pa që kam. Nusja me vjerën, u knaqën tu shkri. Edhe u knaqsa. Edhe u knaqsa, po ty bedu. A ki tjera nusa, veç kjo është? Veç të të porën. Porën, një herë që Të porën. A mundet me ta zonë venin e qikës? Vallahi po, si është e mirë, është reja si qika. Trolla janë që to? Se shumica nuk e qynë edhe bash mirë, ose ndohen, kem banis vetë, a janë të vetën. Edhe më don, më respekton, si qikën e du. Si qikën tonë e don. A ta ka prish qefin herë? Një herë ju. A pja qëtë kokën? Po qysh jo. Se prishë, heq. Heq. A e don si nonën tonë? Normal. Bile. Si prenda, po. Po normal, qysh jo. Që the bile? Bile, shumë e respektoj, shumë e du. Normal. A i njërën pushime këtë jetën jashtë? Po. Cilin vend? Në Gjermani. Qysh është Gjermania? Mirë shumë. A vini shpesh në Kosovë? Vina, tri herë, dy herë në vit. Ka këna cili është momenti ma i lumtur, ma i bukur në jetën tonë? Pa, kur të vinë vend temin është mirë shumë. Ajo merr malli shumë. A ke menu me marrë nusën e djalin edhe mu kthy, familjen komplet mu kthy? Ju. Pse? Se atje jeta ma e mirë. Çka ka atje se s'po është këtë, se shumica po ikën krejt. Sigurimet atje janë ma të mira, tana dhe sene janë ma të mira. Tana dhe sene janë ma Po. të mira. Po kena pak edhe te vjera me nusën. Pse nuk e qojnë mirë këtë në dytë s'pi kuptoj nusët e reja? Pa, kush është, si thëjnë, s'ko qef, ko qef vetën, nuk e respekton, se unë për veti, nuk e kam qaq të madhe banesën, po me rej hale rri bashkë. Edhe nuk menon me u do kur, Një herë ju. Çka menon, a kanë vjerat ma shumë faja nusët që s'dojnë? Valloj, Në pak kohën e sotit, që në krahasim me kohën e kaluar. Shumë vjerat, pak nuset. Qysh ka qenë ma përpara? Qysh ka pas raport nusa me Pa, vjerë? atëherë, kom pak ma ndrysh, ma i kanë respektu tash, të rejat pak. Nuk po sillen pak qysh duhet. E po thonë që vjerat hiç s'kan faja. Jo, ja kanë faj, veç jo shumë. Jo shumë. Ma faj kanë të rejat. A mjafton për ty me qenë veç respekti e para? Hiç dashni veç respekt. Respekti, fjolla e mirë, mu më knaqë. Dy tri fjalë për vjerën. Mira ma e mira. Një me pa që kam. Faleminderit Posha shumë. gjithë. Amin. Faleminderit shumë edhe për juve. Faleminderit shumë. Kalofshim. Shumë faleminderit. Ndarje ka shumë, ka edhe që për rejnë ngrohtë. Si ngrohtë, normal nëse i ka shuqja fojet, do të me lanë në burg me qu. Njetë bistrathije nuk e foli kur njetë. Që shta marsh në sakak edhe në sakak i me la. S'ja maj vetë halal që më konë në Gjermani edhe ju më këthy, në ku 5 vjetë. Se këtu s'ka jetë. Me disponim si je? Mirë, fort. Kush ta ndreq disponimin ty, jetën? Jetën me shuqja. Gruja. Po, normal. Të sa kohë jeni të martuar? Jam që 16. 16 vite. Po. Na trego pak, e gjete vetë me mëse ta qysh? Jam me mëse të kom gjetë. Me mëse të ke. Po. A të ka ra mirë? Fort. Kur e pem fillim. Po, normal, që jo. E, mas, kur të thanë që kena me ta gjetë me mëse, që reagova? Ju tha, jo bre, a ke guxu, a s'ke guxu, mi thonë? Ja, s'kum guzu, prindit mi thonë s'kum guzu. Jo, kon. Ja, kor. Tregona pak si ka qenë koha atëherë, si e sheh sot. Sot e sheh shumë ma mirë, në atë kohë kur jam për ju unë, ka një farë kohë s'po di as vetë shumë me thonë. Qysh e për shumë qatë kohë? Vallahi, s'po di as vetë shumë me E thonë. po thu që tash ma mira? Shumë larg ma mirë, i kam fëmijën, i kam gruan. A menon që qëta që jënë bu me mëset nuk po ndohen, ma shumë po ndohen këta që pe gjejnë vetë? Normal si bu. Pse? Pse, që shta marsh në sakak edhe në sakak i me la. A janë është e vërtet? Sa ka këtë marrë, sa ka kime lëmë Po. këtu, a? Po, që është është. Si e sheh ti këta tritë sot? Vallahi, për këta trit nuk po di që me thonë, më utër se Ndarje po shumë. ndarje ka shumë, ka edhe që për rejnë ngrohtë, si ngrohtë, aty nuk janë Kur ata? normal. Çfarë mendimi jap? Për këta mu së më dohet, normal nëse i ka shuqja fojet, do të me lanë në burg me qu. Për gru nuk shkohet në burg. Për gru nuk shkon. Jo. Po Se thu për që- rinien tonë. Pe u prin dorë. Po, Nuk normal. bën asesi me çu dorë. Ja, normal që jo. Jo. Asnjëherë. Jo. Mash, Ti pajtimi më lalon drejtësisë. Drejtësisë normal, normal. Çka s'kishe fol kur njet? Njetë bistrathije nuk e foli kur njetë. Çka e në gjendje me buni se tradhtohesh? Nuk po flas në këtë rast për grus, po qof nga shoqëria, nga dikush tjetër. Po s'pa di që me thonë. Çka e në gjendje me bu? Në gjendje nuk i baj kur gjan, po mja mojt men, mja mojt shumë. Po. Për çka je pishman jetë? Ose cili është gabimi më i madh që e ke bu? I ke ra pishman. Pishmonin jam në jetë që nuk e kom kry shkollën, i ka por. Edhe e dyta është që s'ja maj vetë halal që më konë në Gjermani edhe ju më këthy, në kohë 5 vjetë i kom pas. 5 vjet i ke pas? Po. Atje ke qëndrua, po, a i ke pas ti 5 vjet? Unë i kam pas 5 vjet kur jam shku, më ka marrë mu babgjyshi. Në atë kohë? Pse pse u ktheve? Vetëm u ktheva se u mërzita, se po ta print me veti, edhe për shta u mërzita se veç ato nuk ja fali kurrë vetes. Po edhe ke kon ma i ri, ma... Po nuk ka pas gajle, se tash me pas kon ma mirë, kon një jetë më të mirë për fëmijë kom pas atje. Se këtu s'ka jetë, s'kem jetë. A ishe shku prapë me të ardhë mundësia? Po, menjëherë. Menjëherë kishe shku? Menjëherë, menjëherë e kisha shku. Çka po sheh atje që s'pe gjen këtu? Po, atje është shumë më mirë për fëmijë, për sigurime, për çdo sen i ki më të mira. Për rruga ka pak po ka. Rrugët po se po. E këtu apo apo punoni apo më një Po punoj unë, unë punoj edhe shoqja punon, unë punoj në bujqësi. Bujqësi. Po. Sa është e vështirë për ty kjo punë? Për mua nuk ka vështirë, se jam mësu që 10 vite jam mësu. Po. Sa a paguhesh mjaftueshëm për këtë po, punë? Mirë, mirë paguhem. Mësu ankë, pse me shku jashtë në Gjermani? Po... A që vëlloj, a më që të presë me tepet kuq me pare? Jo, nuk më presëm as me tepet kuq, as me pare. Po, po është për një sigurim t'jetës për fëmi, për fëmi. Se na... Edhe këtu ka punë, a menon që edhe këtu ka punë? Ka punë edhe këtu, nuk ka keq, po sigurime s'ki. Diçka mu myt, ja se diçka mu rrëzu me vra një kamje se një dur, këtu s'ka kurgja mo. Cila është gjëja më e vështirë që të ka ndodhur në jetë? Gjëja më e vështirë që më ka ndodhur në jetë është kur më ka paralizu baba. 9 vjet e gjysë babën e kom pas në kolicë. Qajo është për mu vdekja. Të përjetu ran. Ran, për stepre kena përjetu. Tani, 9 vjet e gjysë, qashtu, nëna ka këqyrë, ka këqyrë edhe shoqja, kanë këqyrë vllaznija, vllavi i tretë më shumë e ka këqyrë, më shumë të ka këqyrë vllavi i tretë. Vllavi i tretë, po. Ai më shumë për këtë film. Po, ai është në perëndim, tash në Gjermani është, po ai e ka këqyrë më shumë. Edhe pse larg e pas ka këqyrë më shumë, a? Ta ai shku vjet. Baba na ka dek që 4 vjet, ti bon. Ngushëllime. Faleminderit. Edhe vetëm për shtonë jam në jetë që kam, që të pikë kam më të keqe. Nga që gruaja komandon ti shtëpisë? A, jo, shumë, shumë gabim. Shumë gabim. Që se s'e ki burrin as shok, veç burrë, atëherë s'ki me pas jetë lumtur kurrë, s'besoj. Pse? Nuk mundet qenë komandant as burri as gruja. E ngarkesa pak më madhe bjen nga gruja, se jo fëmija, jo punë, jo më thotë tash. A hyp në skelete? Në skele hypi, pa problem. Skele po e thënë gomën. Po tregon drejt se po më shumë një lojant. A, pile peshtë mi lojanta. Fillimisht, çfarë ju bën juve të lumtur në jetë? Kush ja ndreq disponime? Jeta e lumtur. Zë thuj. Jeta e lumtur, dashnia ndaj burrit gruas, ndaj prindve, këto janë senet kryesore, një jetë normale. Një jetë normale. Një jetë normale, kur njeri nuk është i kënaqur në jetë. Kur s'është i kënaqur në jetë, gjithmonë mendon edhe synon, synon, synon sa më shumë me, me mrri në jetë. Po, tash me një jetë normale është është mirë. A është gruaja komandant i shtëpisë? A, jo, shumë, shumë, shumë gabim. Shumë gabim. Shumë gabim. Benin? Mm. A je komandant? Jo, jo.